meja është një aktore, këngëtare shumë e dashur dhe e njohur për gjithë ne, Emine Toska. Përshëndetje dhe faleminderit shumë që pranove ftesën të jesh me ne sonte. Faleminderit edhe nga ana juaj për ftesën, mirë se ju gjeta. Emine, kthehemi pak në kohë, me qenë se ka vite të tana që je në skenë. Fillimisht kemi parë në shumë videokaseta të ndryshme, në shumë skeqe humoristike, në shumë filma, në shumë shfaqje teatrale. Si ka qenë atëherë në atë kohë realizimi dhe si është sot? Si po ballafaqohesh më lehtë? Në fakt ka disa ndryshime, po kur je profesionist edhe e don një profesion, natyrisht që edhe ti e bohësh update, që për thonë ta. Po duhet të në kohën edhe na me u bo update, po normal bazën e kemi pas që nga fillimi. Në fakt një aktorit apo një artistit që si bazë kryesore, i nevojitet me pas talentin, do me thonë që nga lindja, me të lindur shkon. E mandej me gdhendje, me punë, me gjana tjera, mandej regulohet edhe kompletohet. Cila ka qenë pjesa më e vështirë që e mban mend ndoshta për me realizu një skeç ose një shfaqje? Cila ka qenë ajo pjesa që thellë të mbetë në kujtimet e tua? Nuk e di, me që është numri shumë i madh, unë nuk e di. Këtë profesion atë shumë e du, sa që kur të mishrona me të, nuk më duket që përjetoj si punë, kështu po e marë si... Si ta manë mishrona, si kur më ndodhë mu, vetë vërtet që atë moment. Edhe si ta kryu ato, është edhe një gjë shumë interesante se na njerëz jemi, kuptohet, si gjatë gjirimit apo gjatë provave, do njëherë na vjen diçka për me qesh, do me thonë, në momente e qastit, diçka mund me ndodhë, një humor, një e rastit, diçka, që na teket gazi, për shembol. Ama unë për veti dy herë, tri herë mas shumë ti edhe unë e stabilizona. Edhe i thëmë, normal që nuk i kritikoj tjertë, pëse nuk pëmujnë me undalë, ama unë për veti rri, veç filloj me ndajtë edhe thëmë, pres kur tjertë, adhen, do me thonë jam si, bona si robot që atë moment, muj mu bo, interesant të më vjenë edhe prej vetës, që nështë ta njetë për ditëshme që ato nuk e bëj. Gjatë kohës që ishe të nga spjegu, më kujtua një rëllë ytë të profesor janë talent e janë mahi. Qëka të më ndenë nga i rëllë, me qenë se ka qenë një pjesë humoristike ku shumë njerëz kam pa me një interpretim të ndinë që këtë qyshëm me profesor doktor Faruk Begovën? Po, nuk e di, po them, na i kemi dhe me qindra e qindra atëhere reprizat i jepnim në vendet ndryshme të Kosovës edhe ajo që ka kisha, që ka vequ për shemëll, këto komedi, se ma shumë me komedi kemi shetit, ka qenë që kur shkojshin me një vend tjetër, për shemëll, dikun reagojshin me tjera fore, për shemëll, ato ku i përse na afërsisht e dishim ku mundet publiku me reagu, për shemëll, ma shumë me pas reagime. Për shembull varke prej regionit, që kështë e me një region tjetër, ata që aty ndoshta jo, po ndo një punkt tjetër, për shembull ju vinte për me qesh. Mirë po si të nësi, o ka qene pa mundur, gjdo kon ku kemi shku pa pas shumë e shumë vende për qesh, do me thonë me gjithë neve. Që thash pyrë, tha që aty thaj ki tha do qypka? Thash ja ka leminar të ashtë në pejpa së univers al qova? Antare e këshili drejtus jam në teatrën e qytetit Gjilanit edhe na dojmi me lëviz disa gjana prej kohës që kanë qenë dëshirë, e kanë moshme me u bo, do me thonë si që është për shembull regulloria e teatrit qytetit Gjilanit, se s'kemi pas deri tash, edhe gjithashtu regullimi statutit, do me thonë për teatrin tonë. Tash jemi të punu në atë drejtim, edhe të shofim, andej me paracit në kuvendin komunal që me u pranua, jo? Edhe më ndaj me u sugjeru që edhe në qendrorë atje, në nivel qendrorë për disa pikat të nevojshme, maset nevojshme, që janë për teatrin tonë, edhe sepse ne natyrisht që jemi bazu edhe në ato të mahershme që kanë qenë, regulloria dhe statuti i teatrit kombëtar të Prishtinës, mirë po, me gjitha të duhet disa, edhe aty duhet disa ndryshime dhe përmisime, edhe gjithashtu dhe të teatrin tonë specifikat e veta i kemi, adin edhe ato dëshirat tona për disa gjana që na duken të mangëta që kanë qenë. Emine, cilin rol nuk shetrani për ju?
Nuk e di, atë shumë e du aktrimin, sa që tash më ta të proj, vetëm skenat nudo, për shembull, nuk i kisha preferu, sidomos kur nuk arsyetohen. Pa arsyetim, nëse nuk arsyetohet, mundona as gjanat më thjeshta mos me i bo. Mirë po sidomos në veçanti, puthjet e skenat më të nxehta, diçka nuk i kisha bo, për shembull, pa u arsyetu. Për një film, filmin Buka e Hidhur, ka qenë një skenë që është nënkuptu, kinëse unë po shkoj pak ma tutje, ajo veç është nënkuptu, sa ajo, ato krit janë çështje teknike, ama ato e pas parasysh edhe mentalitetin e popullit tonë, po gjithkund, gjithandej, sepse në mendjen e njerëzve ajo fiksohet ashtu, edhe ajo është mirë kërë arrim që atë qëllim na, që me mendu që vërtet u bënë më të gjana, ama ato nuk bënë, në fakt, janë ma shumë çështje teknike. I falenderona babit tim, sepse ai ma kalon këtë porosim, ka thonë masi e ke marrë këtë drejtim, ose merë me ta edhe shkoj din fund si duhet, ose leje, sepse ashtu mbet as andej, as këndej. A mundesh me nda këtë dyja muzikën dhe aktrimin, apo jo? Nuk muj me i udhon, nështë shumë ma shumë me lën njenën për tjetën, edhe pse unë kom pas tendenca, sepse tash unë isha aktore edhe i kisha mundësit edhe ofertat me bo ma shumë muzikë popullore edhe të trendit, ashtu në atë kuptimin atmosferike që o që i kena atë kohë keq, ama tash kretë keqin po i preferojnë në çdo sferë, në fakt, se lebërdia ma e madhe. Unë i kam ikë gjithmonë asaj, po ja kam pashere, në fakt, po muzikën popullore me ato nuk kom realizu shumë këngë për shembull. Mirë po kur kom shku me i bom bramje, ato i kom bo në atë mënyrën më të mirë. Do me thonë, është interesant se unë edhe me marrë një muzikë që është tipike të Allava që i thojnë, mu më delke pak ka popullori. Po edhe pse, si është interesant, për këto i kësha falenderu të muavit Zotë që ma ka dhonë këtë mundësi, mund çdo zhanër të muzikës unë e muj me këndu, edhe e pëlqej në fakt, duke fillu që nga muzika klasike e derit e ato, do me thonë të nivellit derit e tekno ndështë ta shkoj. Tekno rap? Jo, me mujt, po nuk, jo, rap jo. Unë jo me bo pjesën e rapit, edhe pse nuk jo që jo me dopt jo. Ama tu njësë prej asaj, unë konsideroj që këto e kam dërrat prej natyrës edhe veç e falenderoj Zotin për këto. Kove të fundit ka realizuar edhe një këngë që është lansuar edhe me videoklip. Sa e knaqen me realizimin e këngës dhe me suksesin që ka arrit kjo këngë? Kom planifiku prej gjysmë sezonës e me dal, do me thonë pak ma shpejt, po u zvarret për shka që do gjanat tjera që s'është e nevojshme të dihen. E shkoj pak ma vonë, do me thonë nësaj përket sezonës, mirë po është prit jashtë zakonisht mirë. Unë për ato deshta e ceka atë punën e transparencës, sepse unë nuk bëj kamuflazh, për shembol, me thonë me ble klikime, apo mirë po ato që i kam, do me thonë janë gjitha prej shpirtit zemrës edhe shpirtit dashuris publikut që i ka pas vërtet për këtë këngë edhe që i ka për mu. Edhe këto janë bojnë për mu me miliarda e miliarda klikime. Mu këto më pëlqenë. Asë nuk kom bo support për reklam, sepse ajo nuk është edhe shumë gja e shtrejt që kom ujtë me bo. Mirë po, nuk jam e interesume. Thjesht me intereson ku jam une, ta di vetën. Nëse une jam për mos me ushiku mo, për mos me punu mo, unë e ndërprej, nuk bëhet fundi botës, këngëtar sa dush, aktor sa dush. A me ndalë, nëse kisha një moment me ndalë pushën e muzikës ose të aktrim? Jo, se unë muj e boj për një... Pjesë caktume. Po, për një pjesë caktume e boj për vetë, të ke fundit tash shumë është letë me këto rjetët sociale. Disa e kanë shvizu gogja mirë, besa, unë jo. Gjatë pandemisë që kam bo prej shpisë, që kam bo me gjana kështu. Unë e kam në plan në fakt me bo disa këngë, kritë natural, do me thonë, ndoshta me një kitarë, apo vetëm one, si kovera, ose ndoshta ta mande edhe me muzikë të kombinume, kështu diçka. Do të shumë shpejt do të ketë po, edhe projekte të reja. Po, do të ketë. Natyrisht edhe nga ona aktrimi do të ketë, sepse mos të haroj edhe këtë ta përmendi se, do me thonë, para dy muajve kom pas premierën e shfaqjes
gënjeshtër pas gënjeshtre nga se dje a jeti, dhe më regjisorja se dje a jeti. Edhe kemi dhënë dy reprizat, edhe mandej tash sezona vdekur, edhe tash prap vazhdojmë me reprizat, edhe natyrisht që unë do të punoj edhe shfaqje. Unë s'ndalem as një herë. Mire, po që, do më thamë, duke punu në projekte të reja muzikore, në shfaqje teatrale, apo gjenë ko për vetën, apo gjenë ko për tashin? Bon, a dhe që shosh dashuria është si hija, nuk bon me ndjekë, se mandej ikë. Unë e jam pak ma e përtushme në këtë drejtim, ma shumë pres, ma, me ardhë, kod fështira normal që kanë ardhë ditë sotit, po nuk e di, pritët, ndoshta, nuk ka për momentin, po... Do të thotë, nga dashnia nuk kemi asgjë të re për ka momentin. Disa shkëndija të vogla, po nuk është akoma diçka konkrete. Në të në hapat e parë. Konkrete hala nuk është... Do t'jesh brenda teritorit Kosovës, ka linë të shkëndija, apo dhe më brenda dhe? Brenda teritorit Kosovës janë, do me thonë, janë bo takimet edhe kanë linë shkëndija, dhe tash nuk po e ceki ku i personi banon. Po e lo pak surprizë, që më më thire dhe njerë një emision të e pas një kohë. E mine unë në këto fjallë të fundit të dashnis, nuk isha dasht me shtu ma shumë, dhe qenë se e lamë mbëllësire në fund, kështu që falënderit shumë për gjitha që na the, na tregove për projektet e reja muzikore si dhe shfaqjen e teatrale, dhe na tregove edhe për dashnin, falënderit shumë. Dhe falënderit që ishe në mesin. Ishte kënaqësi, faleminderit për ftesën, juve punë të marrë ju uroj.